Mirëmëngjes të gjithëve, kudo që të ndodheni. Ju përshëndes përzemërsisht duke uruar që dita t'ju falë shumë mbarësi. Ato e kanë filluar rrugëtimin e tyre 20 vite më parë, si një rrugë shpirti, për të mbështetur dhe për të mbështetur njëra tjetrën. Një rrugë që natyrisht vjen si një lumpi përbashkët, problematikash, mbështetjesh, ndikimesh, e shumë çkaje që lidhet me sfidat e jetës. Një rrugë e grave për gratë. Në 20 vite rrugëtim deri tani, qendra sociale Hapat e Lehtë ka pritur dhe ka trajtuar shembuj të panumërt të grave që kanë nevojë për mbështetje, të grave që si rezultat i luftës me bazë gjinore shpesh janë viktima të dhunës, të grave që kërkojnë ndihmë, të grave që kërkojnë mbështetje për t'u fuqizuar. Natyrisht është një rrugëtim që lidhet me histori të panumërta, të shkruara shpirti, që vetëm në amplitudat më të holla të lëvizjeve të çdo dite mund të ndjehen në pulsin që rre dhe në hapat që hedhin. Janë ecuri të panumërta. Janë natyrisht ditë të cilat mblidhen së bashku për të dhënë mesazhin e tyre. Gra, të cilët natyrisht janë shumë të forta për t'i mbështetur ata. Është pikërisht ai staf që vazhdimisht i mbështet për të qenë për krah tyre. Unë sot pikrisht kam ftuar përfaqësuese të qendrës sociale Hapat e Lehtë dhe në këtë studio jam së bashku me zonjën Denada Shpuza, drejtuese e qendrës sociale Hapat e Lehtë. Mirëmëngjes Denat. Mirëmëngjes Marit, kënaqësi të jemi pjesë e mesit tuaj. Urime për atë ceremoni kaq të bukur dhe të veçantë që ju keni organizuar në 20 vjetorin e qendrës Hapat e Lehtë. Faleminderit, është vlerësim në momentin kur merr komplimente nga ana juaj. Shumë faleminderit. Së bashku me ne është edhe punonjësja sociale, zonja Luljeta Alibali. Përshëndetje Luljet, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta, mirëmëngjes. Natyrisht të flasësh për punën tuaj është të drejtohesh ndjesive të përditshme që ju keni, sepse vetëm ata mund të flasin më së miri me shumë ecuri që ju keni trajtuar. Megjithatë, ju keni parimet tuaja të punës, prioritetet tuaja të punës, të cilat natyrisht i keni të vendosura në tavolinën e përditshme të asaj beteje të përditshme që ju realizoni. Çfarë mund të dalloni në këto prioritete të punës suaj? Fillimisht do thoja që me qënë se janë 20 vite, rrugëtimi që ndërës gruas nuk fillon para 20 vitesh. E iniciativa për të ngritur qendrën në gruas fillon 2001-shën. Po, 20 vjet, ajo mbush 20 vjet që nga momenti që ajo ka rrugëtimin e ndarë nga organizatat të cilët e themeluan ata. Normalisht që gjithmonë na kanë ndjekur parime të mosdiskriminimit, parime të reciprocitetit, parime për të ndihmuar gratë pavarësisht prejardhjes së tyre, pavarësisht problematikave që ato kanë, sepse kjo e bën diferencen me institucionet e tjera shtetërore, të cilët për arsye të ndryshme ndoshta edhe mos të respektimit të këtyre parimeve shpeshherë kalojnë në diskriminim, duke mos ofruar mbështetjen e duhur ashtu siç kërkohet nga ana e ligjit për gratë dhe vajzat viktima të dhunës. Në fakt unë do ta nisja rrugëtimin e qendrës së gruas, një rrugëtim ku qëllimi primar për të krijuar qendrën e gruas nuk ishte për të ofruar shërbime për gratë dhe vajzat viktima të dhunës. Qëllimi primar ishte për të ofruar një hapësirë publike ku gratë dhe vajzat të takoheshin midis njëra tjetrës, të diskutonin për të drejtat e grave, çfarë mungonte në atë kohë Shkodrës, dhe flasim për vitet 2001-2002.
Atë 2003 kur faza pararendëse. Pararendëse, çfarë i mungon të Shkodrës për të diskutuar për çdo lloj centimetri, le të themi që ishte marrë grave dhe vajzave. Madje mund themi këtu që kemi qenë të parë në ngritjen e një klubi për gratë dhe vajzat, të cilët jo vetëm takoheshin dhe pinin një kafe apo një çaj njëra me tjetrën, por diskutonin se çfarë mund ta bënte më të bukur jetën një gruaje dhe një vajze në Shkodër. Dhe si rjedhoi në derën tonë filluan të trokisnin gratë dhe vajzat të cilët kishin probleme të dhunës. Siç duket ka rënduar pikrisht kjo anë e jetës e cila është prezente natyrisht. Dhe kërkonin mbështetje. Atëherë, më njëherë ato të cilët e iniciuan qendrën e gruas, hapat e lehtë ku një falënderim shumë i madh i takon atyre të cilët e mbështeten fillimisht nëpërmjet komunës së Folit, regjioni Emilia-Romagna, projektit Tonopsit, COSPE, organizata e cila është një ndër partnerët tan strategjik gjatë këtyre 20 viteve, forumi pavarur i gruas, refleksione, pra kanë qenë dhe tre organizata të tjera të Tiranës, të cilët kanë bërë të mundur ngritjen e qendrës së gruas. Dhe flasim për rrugtimin e saj 20 vjeçar, një rrugtim i pavarur le të themi nga këto organizata të cilët e kanë ndihmuar qendrën e gruas. Unë do të flisja pak nga ana praktike, e kësaj që ka dënada dhe në tash, ideja e Diana Kastratit, dhe i takim punet me Diana Qulin dhe Deboren, për nevojin e qendrë gruje në Shkodër, e banit mujton këtë që vjej dënada, kryimin e një projekti të zbatuar nga Ministria Jashtme Italiane. Edhe më kujtohet dita parë, kokën 5 qeshor 2001, dhe bashkë me Deborën dhe me Diana Kastratin, himet e qendra që do të krijohej, ku do të zbatohej projekti fillimisht, një qendër komplet bashkë, dhe hap mas hapit shpejt mori formën e një qendër grujet me për të mbështet për të bërë takime me gratë për me nxjerr problematikat. U ban dy riçerka në dy lagje të tjera Mark Lula, gratë që vishin në takime të shpeshta gjatë gjithë ditës, takime jo vetëm në grup, por edhe nëpërmjet një kafe, ndoshta edhe mbrapa një takim individual ku tregonin historitë e tyre. Dhe është bërë një punë shumë e përkushtume nga një prepinicuar nga Diana Kastrati, i grup studentesh të italistikës, tu pas prasysh se financusit ishin italian. Edhe këtë organizatat shqiptare shumë të përkushtume, përkushtimi meti pastaj tradit, veç ne që punosh që mran e dim se që sa përkushtim e sa orë jashtë punet vazhdo në bat akuma dhe sot nga stafi, nga punojse që kanë kenë vazhdimësi të grave. Unë shoh që ju jeni imponuar pikrisht një opinioni që është e përbër nga gratë, por dhe që lidhet me gratë. E keni nisur në një mënyrë gati-gati si një ftesë spontane, por që ka tërhequr në gravitetin e saj shumë gra. A keni pasur vështirë të depërtoni në komunitetet të grave, në zona ose lagje të cilët ju mendoni se kanë qenë edhe problematikë? Sepse ka kërë nevojë e kos, ka pas shumë problemi që gratë kishë nevojë të shfrinë, të shthonë ndikon, të mështeteshin nga dikush. Në fakt, qëndra ka qënë dhe vazhdan të jetë në Gjuhadal, një nga lagjet, le themi, të vjetra të Shkodrës, por që vlen për të përmendur fakti që paralelisht me hapin e qendrës janë ngritur disa shërbime. Krijimi i ludotekës për fëmijë që sot ne shohim që hapin në mënyrë të vazhdueshme kurse pas shkollet, ka qenë një risi në vitin 2003, por një risi që nuk ishte thjesht vetëm për fëmijë, për një edukim më të mirë dhe për krijimin e një hapësire për fëmijët, por njëkohësisht edhe për nënat, të cilët ishin të sigurt se fëmijët po kalonin orë argëtuese dhe ato ndërkohë po kontribonin për diçka që do i vlente atyre dhe fëmijëve në të ardhmen. Njëkohësisht kanë qenë kurset profesionale, kurse i kuzhinës, kurse i parukerisë, kurse i kompjuterit, që flasin për 2003-shën që asnjëri nga ne nuk i kemi pasur në shtëpi, dhe madje as në institucione nuk ishte kompjutera, gjutë huaja, të gjitha këto kanë ndikuar që gratë dhe vajzat ta frekuentonin qendrën, por njëkohësisht
të ngrinin kapacitetet e tyre, por edhe të jepnin nga vetja tyre për sa i përket çfarë ishte nevojshme në qytet për të bërë një hapësirë sa më të frekuentueshme nga gratë dhe vajza, dhe se si mund të mbështesim gratë dhe vajza të tjera, të cilët normalisht nuk mund të frekuentonin këto qendra apo këto shërbime që ne ofronim. Në të njëjtën kohë është ngritur qendra ditore për fëmijë Kopshti me Drek, bari qendrës që është bari par, mund të jetë lokali i par për gratë dhe vajza që frekuentohej më së shumti nga gratë dhe vajzat. Pra le të themi ishin këto risi të cilët e bën diferencën me jo me institucion shtetëror, por edhe me organizatat të cilët kishin lindur në atë kohë apo po fillonin të krijoheshin pra, në shkollë. Ishte një tërheqje interesash në radhë të parë që plotësonin vëmendjen e këtyre grave e më pas një mbështetje shumë e madhe për problematikat që ata trajtonin. Kjo ka ardhur si rezultat i komunikimeve tuaja, se nëse nuk do ishin këto mundësi mbështetje, këto kapacitete që ju keni ndërtuar, do të kishte qenë diçka shumë e vështirë për të drejtuar në një thel problematik si që është jeta e tyre dhe dhuna që ata mbartin, apo jo? Pa diskutim që rëndësishme është besime. Njerëzit fillonin dhe besonin në atë ekspertisë që ne kishim. Kjo i bënte ato që të vinin për kurset të cilët ne ofronim, dhe gjatë kurseve normalisht që ne diskutonim për të drejtat e grave, dhe aty ne arrinim të kuptonim çfarë problematika shkishte. Dhe njëkohësisht të identifikonim raste të cilët kishin nevojë për mbështetje apo të adresonin raste ato vetë gratë dhe vajza që frekuentonin kurset për të marrë më shumë shërbime të specializuara. Gjithashtu në vazhdimësi të punës tonë, hapja dhe në tre lagjet, Kiras Mark Lula dhe lagjin Liria, në përmjet referenteve të lagjeve ku sillnin problematikat, ku sillnin rastet bashkëpunëtore që ishin baza për lidhjen me komunitetin ku jetoheshin ata. Gjithashtu edhe vajtja në lagje dhe kujtoj fillimit kanë kënë takimet në shtëpitë e referenteve, ndërkohë u kriju, si më thanë, ideja që u doshin ishin të domosdoshme qendra komunitare, dhe fjala qendër komunitare ka arqysh në atë kohë në 2006 nga ideja e... Pra, keni qenë ju iniciueset e këtyre qendrave. Dy qendra komunitare janë kriju nga qendra Gruas Hapat e Lehtë me Kospen, në Kiras dhe në Mark Lula. Madje, ato janë ndërtuar me fondet Ministrisë Jashtme të Italisë. Qendra Mark Lula vazhdon akoma të jetë sot ekzistente, ndërkohë që qendra Kiras vazhdon të jetë si godin, por tashmë është kaluar një qendër më të madhe për shkak të një investimi më të madh që bashkia ka realizuar së fundmi me qendrën Zixëllonjat. Dhe nuk ishte thjesht që ne të ofronim thjesht të ngrenim godina në kuadër të një projekti, por ishte rëndësishme që të ofronim shërbime. Dhe në të njëjtën mënyrë, të njëjtat shërbime që u ofruan tek qendra gruas të Gjuhadol, të njëjtat shërbime u ngritën edhe në Kiras, edhe në lagjen Mark Lule, edhe në lagjen Liria, por për shkak të problemeve me territorin ishte pamundur ngritja në një qendre si godin, por u ofruan shërbime në të njëjtën mënyrë. Dhe flasnim për shërbime që kishin të bënin jo vetëm me kurset profesionale nale apo me Kopshtin me Drek, dhe flasim për dy tre lagje të cilët kishin problematika të theksuara, siç është lagja Kiras që kishte probleme me gjakmarrjen, lagja Mark Lula që kishte probleme me mentalitetin e theksuar pasi vinin njerëz nga zona të ndryshme, të thella, malore, me një mentalitet patriarkal shumë prezent, dhe dihet edhe lagja Liria ku analfabetizmi ishte ulur këmbëkryq, dhe ne ofronim shërbime jo vetëm takime me gratë dhe vajzat e shërbimit antidhun, por njëkohësisht me mjek për të diskutuar për drejtat e grave përsa i përket shëndetësisë, dhe ofrimin e shërbimeve konsultorin të parë për gratë dhe vajzat, qerdhen dhe Kopsht, jo qerdhe, po Kopsht me Drejk për fëmijë, dhe njëkohësisht takime të vazhdueshme me nëna në mënyrë që të identifikoni problematika dhe ku ne duhet të orientonim projektet e tjera për të shërbyer sa më shumë për tyre komuniteteve. Se
kujtojnë atë kohë, pra në dy lagje të kryon qendat komunitare, kurse në lagjin Lirie, përveç mbështetjeve sociale që i tha Denada, e kujtoj është bërë edhe pastrimi kanalizimeve të zeza, që ishte një diçka emergjente, pra të dalë dhe jashtë fokusit të punës, ideja më jonë gjithë sa më afër komunitetit. Unë shku që puna plot pasion e punojësve të qendrës hapat e lehtë ka tërhequr jo në një kohë të zgjatur, po të menjëhershme, po thuajse shumë gra. Për ju, a ka qenë sfiduese? A ka pasur mosbesim në disa raste? A e keni te kaluar ato në mënyrë dhe keni fituar mbi çdo paragjykim apo mosbesim që mund të jetë shprehur në një rast apo në një tjetër? Unë punojse sociale bëj takimin e parë me rastet viktimat e dhomës familje që vinë kërkojnë mbështetje nga qendra. Dhe parimi bazë jemi është mos paragjykimi dhe mbështetja deri në maksimum dhe çdo gjë që thotë është sekret. Dhe sfida kanë qenë të ka pas edhe sfida. Këto sfida kanë qenë jo vetëm nga ana e mbështetjes, por edhe paragjykimi nga institucione, disa persona në vazhdimësi kanë qenë jo besues, por gjithmonë pra bëmi hinë raste konkrete del ajo që për shembull e kujtoj mesin memorien teme më të fort. E kujtoj për shembull një punonjës social, një punonjës i policisë më thotë që unë bëmi hiki këtë xhaket, unë jam punjaj malcore. Po mas 2-3 takimesh mbështetje që kishim raste të ndryshme ti do ndërgjegjësimi. Dhuna nuk një mosh, nuk një profesion, nuk një shtresë shoqërore. Dhuna është dhunë dhe duhet luftuar. Por ka dhe nga shumë punojës për policiet që janë shumë përgjegjshëm, për shembull mund të përmani këto Ilsonin që jo vetëm mrena asaj që i takon puna ti, po mundohet në çdo formë tjetër me butësi dhe me marrëveshje, sepse këto është problem bashkëror ti dhënës, e gjen zgjidhjen dhe të ofron mbështetjen e duhur. Ka dhe shumë të tillë. Do të përmendim shumë edhe ndjerin Dejt Gazulli, i cili ka qenë një mbështetje shumë e madhe. Respekt e realisht, sepse ka mjaftuar që ne të bëjmë një telefonat dhe ka qenë prezent aty sa herë që ne kemi pasur nevojë për gra dhe vajzat viktima të dhunës. Duke thyer çdo lloj paragjykimi përballë gjithë institucioneve, duke u mbështetur edhe jashtë orarit. Unë do të thoja këtu edhe Arbreshën Mushani. Ndjes pas. Kanë rujet, po edhe ka kënë një nërmjetësmetaret e shoqatës refleksione që ka kënë në Shkodër, edhe në qendrën tonë ka kënë një zonjë vërtet, një përkushtume, një do të shumë pozitive. Një pikrisht në figurat që kanë dhënë kontribute të pa muhueshme, për kundrazi shumë të lavdërueshme në qendrën tuaj, ndërkohë duke qëndruar tek problematika, tek ajo që ju dal nga dal, erdhët dhe ju futët krahun pikrisht si mbështetje këtyre grave që frekuentonin qendrën tuaj. Janë histori të panumërta, apo janë histori që janë të shkruara edhe të jetuara. Një numër 2800 ka shku edhe është e kalu pak që nga dita e eventit që u ba, që u diskutu, jo i vogël, dhe po të thush gjithë rast minimumi zbat fjalë me një herë, po mi 3-4 herë dhe më varësit po, rastit. Disa takime. Takime shumë të shpeshta me rastin, sepse tek ne vinë rastet që janë më të vështira, jo vetëm nga ana ekonomike, por edhe nga ana vështirësisë zgjidhjes problemit. Dhe sfidat kanë qenë të shumta dhe përjetimet kanë qenë të shumta. Duhen ditë tana të flitet, pse çdo njënën, unë kam si çdo njënën, po ta shoh di çfarë shërbimi që janë afruar, si më thanë. Sepse rasti vjen te ne pas shpërndat të stafit të psikologut, të punonjës social, të juristi dhe diskutohet në grup, mandej shoqërohet në çdo hap ku ka specifik për çdo rast.
dhe rasti më i vështirë për mua ka qenë rasti i Xhelinës, është një nër viktimë atë dhunës që ndrej djali 14 vjeç u bë dhunës në nans. Në vazhdimsi raste të tjera por që rast një nër rastet e fundit është që nana për ta që është kena në proces nana për ta mështet që djalin që mos ta therin baba e hanë thiken vejt dhe e ka sot thiken gjëks pra në 2006 sot jena në 2024 edhe problematikat të tila vazhdojnë po saj sa gra janë të tjera që nuk kanë marrë guximin faktikisht është rrit në gjecimi dhe grat e kanë marrë atë hapin është shtu shumë në gjecimi po ka shumë e shumë të tjera që kanë të nevojshme dhe un mendoj që duhet një ndjeshmëri më madhe sociale nga institucionet sepse me të vërtetë ka filluar të bëhet një hap social në shteti këtu në grave, por nevojat janë shumë më të mëdha se mundësitë që jepen. Vërtet, për ndryshe shoqëria jonë do të ishte shumë më e paq, shumë më kuptuese, shumë më mbështetëse, shumë më e emancipuar. Ajo që doli si një fakt i pamohueshëm dhe gjatë ditës festimit të 20 vjetorit të qendrës hapat e lejt mbi të gjitha përveç paneleve fjalës së zonjave të nderuara interesit të të pranishmëve e çdo detaj tjetër të cilin mendoj ta përmendim dhe gjatë bisedës ishte një telajo disa metrash. Ishte një, nuk e di, një, po e quaj në një gjuhë jo shumë profesionale, një çarçaf shumë i gjatë, e qëndisur me iniciale emrash, rreth 2800 emra me iniciale, secila nga një histori, secila nga një rrugë e vështirë dhe një sfidë për t'u kaluar. Besoj se emocioni më i madh ka qenë pikërisht tek ky fakt. Apo jo, keni bërë një punë, ja ku është, një punë e jashtëzakonshme, çdo rast ka inicialet e veta, apo jo, Denat? Po, në fakt kjo është një instalacion i cili mban 2783 iniciale. Është realizuar për një periudhë kohore 3 mujore nga 8 gra, përfshirë edhe gratë të shërbimit antidhunë të cilët kanë qëndisur. Është gjitha qëndisur me dorë, është e gjatë 12 metra dhe ka një gjerësi 1.6 metra. Shumë vete vlerësojnë si një vepër arti, por në fakt për ne, për te vepër së artit, ai është historia qendrës së gruas. Një vepër dhimbje. Është historia e shërbimit antidhun, gjithë atyre grave dhe vajzave të cilët në këto 20 vite kanë marrë shërbime tek ne, raste të suksesshme apo raste jo të suksesshme. Ne do t'i konsideronim rastet së sukseshme pra që kosë ato kanë marrë guximin dhe kanë haprat arkën e projektimeve të tyre dhe kanë guxuar të flasin dhe jo me kotë ne kemi pasur aty pra një ark për treguar që gratë folën dhe ne po tregojmë historitë e këtyre grave dhe vajzave. Është një vepër e cila për ne mbartë shumë emocione. Mbartë shumë emocione, mund them që në mos 100% në 99% Luljeta ka kaluar pjesën të gjithë ato, jo pjesën më të madhe, po të gjithë ato gra dhe vajza në rrugtimin e saj tek qendra gruas, po ashtu shumë gra dhe vajza të tjera të cilët kanë punuar në shërbimin antidhun, ku vlen për të përmendur këtu Diana Leka, Ledina Mandia, Algeç Shoshi, Alinda Kaca, unë vetë kam punuar të këshërbimi antidhun, dhe shumë vajzat të tjera të cilët po ashtu kanë punuar të këshërbimi antidhun, por peshën më të madhe e kanë bajtur këto të cilët unë citova, sepse kanë pasur një kozgjatje më të madhe të punës pranë shërbimit antidhun. Me beso që shumë njerëz sot e shohin në formatin një instalacioni apo të një vepre artistike. Edhe njëherë, Eni, regjia, këtë instalacion e qëndisur me emra, po, shikoni se 12 metra vetëm emra, iniciale emrash, i qëndisur me
natyrisht me një ndjesi të veçantë shpirti apo jo. Me shumë dhimbje, por me dëshirën e madhe për ta dokumentuar, sepse nëse ne do thonim thjesht vetëm shifra, nuk do të kishte të njëjtin impakt sikurse të shihej. Besim, po. Kjo instalacion në këto përmasa. Pra sa herë që unë them, sepse ne harrojmë që këto janë 6060 ditë pune dhe të përkthyera në orë pune duhet të jenë diku te 125.000 orë pune nga specialistët të cilët në këto 20 vite kanë ofruar shërbime. Sa orë janë jashtë pune? Dhe sa orë janë jashtë pune, sa orë janë të shtunave dhe të dielave për të mbështetur gra dhe vajza. Aja kemi dal? Është një pyetje të cilën të vërtetën do doja shumë të thonim që ja kemi dal, kemi dal për të rritur ndërgjegjësimin e grave dhe vajzave për të ndaluar dhunën. Rastet e fundit në këto ditë të fundit po na alarmojnë dhe na lënë të kuptojmë që ne nuk kemi gjëkundi, sepse nuk mjafton thjesht të ofrojmë shërbime për gra dhe vajza apo fëmijë viktima të dhunës, por duhet patjetër që shteti të marr masa dhe të fillojë një edukim që në moshë të hershme të fëmijëve. Fëmijët e rritur në një mjedis të dhunshëm rrezikojnë në mënyrë fatale që të shndërrohen dhunues me rritjen e tyre dhe ne duhet të fillojmë çdo herë që të edukojmë këto fëmijë për t'i thënë stop dhunës. Sepse nëse ne merremi vetëm me pasojat, nuk kemi zgjidhur asgjë. Prandaj ne jemi sot në shifra alarmante për sa i përket grave viktima të dhunës dhe vetëm javët e fundit ne kemi 4-5 raste të grave të cilët janë të denoncuar në rrjetet sociale. Gjatë muajit janar janë 5 raste që janë proces divorcit dhe janë 11 raste gjëse të reja. Shifra që vërtet alarmojnë. Në fakt, çfarë strukture ka qendra juaj, strukture shërbimesh? Atëherë, aktualisht ne kemi shërbimin antidhun i cili ka punojnë social, psikologun edhe juristin. Kemi dy gra të cilët punojnë në zbatimin e projekteve që shpeshherë pjesa më e madhe publikut nuk i sheh dhe institucionet nuk i njohin sepse janë prapa skena, por janë ato të cilët nëse ju keni parë atë event 20 vjeçar, është fal gjithë mbështetjes dhe kontributit që ato kanë dhënë gjatë këtij rrugëtimit, kryesisht gjatë vitit 2023 që ne të arrinim ta finalizonim 20 vjetorin ton, Ana Mila dhe Kujtim e Nuria, të cilët punojnë me projekte që fokusin e tyre kanë kryesisht në fuqizimin ekonomik të grave. Ne nuk mund të kemi fuqizim social të grave nëse ne nuk kemi paralelisht, nëse ne nuk punojmë paralelisht në fuqizimin ekonomik të tyre. Edhe në këtë rrugtim ton 20 vjeçar ne kemi dhënë 87 grante. Që nëse do i përkthenim në vlera 87 grante dhe nëse do i përkthenim në shifra, minimumi i granteve ka qenë 1000 dhe maksimumi i granteve ka qenë 20000 euro. Nuk kemi qenë të vetë. Vlen për të përmendur që pa diskutim ne kemi qenë me partnerët tan strategjik Kospe, i cili është partneri jon strategjik dhe historik i qendrës gruas RTM, si dhe partnerë të tjerë. Grantet nuk janë dhënë vetëm një gruaje, por janë dhënë një grup i grash ku minimumi kanë qenë 5 gra dhe maksimumi 33 gra, sepse qëllimi jon është që ato të punojnë njëkohësisht por të mbështesin njëra tjetrën nga ana sociale. Dhe nuk janë dhënë në bashkinë e Shkodrës, por janë dhënë në bashkinë Pukës, Vaudesit, Fusharsit, Tropojës, Malsist Madhe, Hasit, të Shkodrës, për të mbështetur gra dhe vajzat të cilat. Për Shkodrës. Po, përfshi këto edhe artin e zanave, të cilin ju e keni një biznes social Bals. Që arti i zanave le të themi është ajo që ne sot e konsiderojmë një ndër shtyllat kryesore të qendrës së gruas, jo vetëm për faktin se ai krijon hapësira punësimi për gra dhe vajza që vijnë nga ky target group, por njëkohësisht krijon mundësi që ne të gjenerojmë të ardhurat për të mbështetur gra dhe vajzat e tjera të cilët janë viktima të dhunës në familje. Më vjen keq të them, por ne ndofta hym në kategorinë atyre organizatave që asnjëherë nuk shpërndajmë foto në rrjetet tona sociale ku shpërndajmë pako ushqimore. Po shikoni telefonin tim në momentin kur ne bëjmë shpërndarjen pakove ushqimore kryesisht që bëhen gjatë festave, janë të shumtë në numër,
gratë dhe vajza që marrin pak ushqimore, por ne nuk i publikojmë sepse nuk është qëllimi jon ky. Pavarësisht se pjesa më e madhe e tyre bëhen larg me shpinë apo në mënyrë që të mos identifikohet fotoja, qëllimi jon është që ne të bëjmë punën tonë dhe t'i bëjmë gratë dhe vajzat të ndihen mirë, pa dalë në ato rrjete sociale ku duhet i shohin të gjithë ato çfarë ne bëjmë. Ne bëjmë ato çfarë gratë të rrisin vetvlerësimin dhe të ndihen të vlerësuar edhe të ndihen të motivuar për të vazhduar ditën e tyre nesër më bukur. Bravo për kodin moral tuaj. Gjë shumë e bukur. Nuk e has gjithmonë. Në fakt disa meqense është 20 vjetor, pa dyshim janë disa emra që kanë shoqëruar rrugtimin e kësaj qendre. Ju patjetër mund t'i përmendni. Janë atë shumë, sa unë kam frikë të përmend, sepse në këtë rast e vërtet ne kemi mos e kisha bak të jo, në fakt, ju keni plotësisht drejt. Në 20 vjetorin tonë jemi përpjekur t'i grupojmë në tre kategori. Themeluesit e para, ato të cilët normalisht ëndrruan dhe bën ëndrrën realitet për të krijuar një qendër gruaje. Madje unë dit fjalimi im në 20 vjetor ishte parashikuar ndryshe. Kur djali im kishte 1 vjetorin, së bashku me bashortin, faleminderit, i bëm dhurat një video në cilën ne shëtitëm në disa pika kryesore të qytetit të Shkodrës dhe në fund i tham Shkodra është një qytet që të të bëjë të ndihesh krenar nga do që ti të shkosh. Shpresojmë që edhe ti ta bësh Shkodrën të ndihet krenar për atë qytetarin që ti do të jesh. Dhe mesazhi im në atë 20 vjetor ishte nëse ato të cilët e themeluan qendrën vërtet dihen krenar për ato çfarë ne kemi arritur në këtë 20 vjet, që nuk janë pak, ka sfida të padiskutueshme, qof nga ana mbështetjes nga donatorët, qof nga ana mbështetjes nga institucionet, qof nga ana ndërhyrjes në zonat rurale apo në këto zona që janë pika strategjike, ku njerëzit kanë nevojë, vërtet kanë nevojë, por pjesa më e madhe e nevojave të njerëzve për fatin tonë të keq përkthehen akoma në ato nevojat bazike, rrugë, ujë, ushqim, drita. Dhe në momentin ku ne ndërhyjmë me shërbime, do kohën e vet për të kuptuar rëndësinë e këtyre shërbimeve. Dhe në ato 20 vjetor, unë shpresoj që njerëzit, të cilët gjej rastin për t'i falendëruar për zemërsisht që ishin të shumtë në eventin ton, kjo tregon që shumë kanë vlerësuar eventin ton. Ne i kishim ndarë në tre kategori, në ato të cilët i kishin themeluar qendrën, në ato të cilët kishin ofruar shërbime dhe ato të cilët kanë punuar ndër vite. Janë apo nuk janë më pjesë e qendrës, pa diskutim ato kanë qenë dhe do të vazhdojnë të jenë një aset për qendrën, sepse kanë kontribuar shumë dhe një merit e jashtëzakonshme i takon ato të cilët e besuan këtë ëndër dhe ato të cilët vazhduan për ta çuar përpara këtë ëndër. Një falënderim i veçantë më qenë se ishim të artizanave i takon pa diskutim Emanueles, e cila ka qenë një ndër punojset të cilet e ka ngritur artin e zanave dhe e ka quar aty ku është sot artizanave. Jasmina që ka vazhduar në rrugtimin e Emanueles, por edhe shumë gra dhe vajzat të tjera të cilet kanë vazhduar dhe vazhdojnë të punojnë me të njëjtin pasion të artizanave. Po ashtu një falënderim shumë i madh i takon Violetës Neziri, e cila është ajo nëse Alketa Leska i ka drejtuar qendrën për 15 vite, Violeta Neziri është ajo e cila i ka dhënë gjithë shpirtin për sa i përket anës financiare dhe vazhdimësisë së qendrës për të siguruar qëndrueshmërinë që ka qendra sot, për cilën ne ndihemi krenar. Sot ndihemi krenar sepse kemi një godinë tonën, kemi një biznes social në cilën mund të sigurojnë vazhdimësinë e shërbimeve edhe pa mbështetjen e projekteve drejt për drejt për gratë viktimat dhunës së familje. Unë do të shtoja të punosh për mua personalisht, të punosh në qendrën e gruas, fillimisht ka kënë zgjidhje, po shumë shpejt është bërë zgjedhje. Dhe puna me përkushtim që jo s'ka kënë detyrë, po ka kënë një mision, më ka bërë të njihem jo vetëm mirë, mos të konsumohem me
gjithë këto vite punë dhe me këtë kategori kaq në nevojë, me kaq problematika, me torturat thëna ndryshe të grave, saqë gjithë këto falënderimet e grave, të cilat kanë besuar më ardhë tek ne, unë kam bekim familje. Unë me të madhë vetëm po. Një gjë. Normalisht ajo vetë nuk do të kishte qenë në atë format që ju shikoni nëse nuk do të ishte moderuar nga Helga Dizdari, e cila nuk ishte thjesht një moderatore. Nuk ishte thjesht një moderatore. Helga pa diskutim ka qenë dhe vazhdon të jetë një shtyllë shumë rëndësishme për qendrën e gruas, jo vetëm në shkrimin, por edhe në zbatimin e projekteve, në ofrimin e shërbimeve. Ka kanë studente ku ka kanë vullnetare, aktiviste që. Dhe ajo ka qenë pjesë e shërbimit të Antidhun, që unë nuk e di nëse e cituam tek shërbimi Antidhun, pra sepse është emra të nderuar, kontribues të jashtëzakonshëm që në radhë të parë e kanë dhirë në shpirt pikrisht këtë mision që mund të kenë. Desha të ndalem edhe njëherë, më vjen keq që rikthehem, por gjithë këto emrat të viktimat të dhunës i keni ndjekur më pas, kanë dalë ata nga cikli dhunës, në disa prej tyre çfarë ndodh me jetët e tyre? Një, me pjesën, po flas vetë jam i fjalë afër shërbimit. Atëherë në pjesën, pjesa më e madhe grave vazhdon edhe sot ato që janë në Shqipëri, si një pjesë dhe janë larguar qoftë edhe nga jashtë na përshëndesin, kanë dalë nga cikli i dhunës sepse nuk kanë dhunë më. Kanë sfida të tjera me fëmijë, që një problem i madh është mospagesa detyrimit të pensionit ushqimor nga bashkëshortet, që është 99%. Por që edhe janë të vetme që i rrisin fëmijët, këto gra janë heroina, në përgjithësi gratë janë heroina, po këto janë veçanti heroina. Ka që i vazhdojnë e marrin në shërbime, konkretisht një në rastet e fundit që u bëj fje publik ishte Suela, dhe janë disa shërbime që janë afru këti rasti, që për shërbimet e tjera kanë nevoj edhe të gjitha rastet. Besoj se keni mbështetje edhe si thua është bashkëpunim me institucionet. Absolutisht që bashkëpunim me institucionet është, por ne shkojmë aty ku gjejmë mbështetje, sepse këto në rastet ka nevojë për mbështetje konkrete. Çdo rast është specifik dhe ka sfidën e vet. Sfida dhe ka nevojë për mbështetje konkrete. Të ecësh në 20 vite, do të thotë të ecësh me hapa të lehtë, duke prekur paksa dikën në supë, diku në plagën e vet për ta shëruar, diku për ta mbështetur e fuqizuar ekonomikisht. Është një rrugë shumë delikate, një rrugë edhe e bukur për të mbërritur në një destinacion, të një jetë më të qetë, të një jetë që mund të përballosh vetëm me forcën e karakterit, pa pasur asnjë lloj dhuna apo frustimi për rreth. Mendoni se misioni juaj është i nevojshëm të vazhdoj me të njëjtën fuqi? Nga mënyra të folurit, si më thënë, më preku në empatia që duhet me pas çdo person. Që empatin ne të stafit të shërbimit antidhune kema primare, në qovë se personi nuk e ven në një pozicion me ty si një familjar, jo, nuk mund është me jafru mbështetje, po kjo mbështetje emocionale që është minimalja që mund t'ja jafri, është si më thane pare që i jafruat nga qendra, duhet t'i jepet nga gjdo kush, nga gjdo person ku që mund t'i apër t'i shoqëris, sepse është ma e pakta dhe është domosdoshme që mos të më paragjykohet, por të mbështetet me aq sa mundsi, por a paragjykimi zbahet fjalë. Po, në fakt unë e lidh gjithnjë me eventin edhe po ta shikojmë tek instalacionin, ne e kishim të shkuar në fund të copës, misioni ynë vazhdon. Vazhdon edhe unë gjej rastin për të falendëruar edhe artistët, të cilët 20 historiq të shkruara nga punojësit e shërbimit Antidhun u shëndruan në vepra artin nga artistët të cilët e panuan ftesën tonë. Dhe këto 20 histori janë njëkohësisht ato histori të cilët ishin vendosur në atë arkën e vjetër të grave që ne guxuam të hapëm, Shumë e bukur. Ja, këto janë pikturat e piktores kosovare, Fitore Berisha edhe
vajza është kosovare, ndërsa piktura historinë vet. Piktura tjetër është piktores Ermiras, Nirvana Lekaj, Beskida, Roza Fashpuza, Denisa Brahimi, Anila Hetoja, Greta Tahiraga, Gjenita Kadillari, Nirvana Bushati. Pra, shumë artistë të cilët kanë pranuar ftesën të Olindita dhe Dukaj, të cilët i falenderoj, po diskutim që janë gjetë më një herë të gatshëm për me ju përgjigj ftesës tonë. Edhe sikur ne të mos kishim gra dhe vajza, sikur dhunat në ndalej këtu, ne kena shumë për me bë. Nuk mjafton që gratë të mos jenë thjesht viktima dhunës, por ne kena shumë për me bë, për me përmirësu jetën e tyre. Kemi shumë për me luftu edhe për me arrit. Ne akoma sot flasim për dhunën, por ka shumë gjëra që gratë kanë nevojë. Vetëm duke e kuptuar në këtë mënyrë misionin, vetëm duke e kuptuar në këtë mënyrë rolin mbështetës që gratë duhet të drejtohen të tjerave gra, mund të kuptohet vazhdimësia e këtij misioni të madh të qendrës sociale Hapat e Lehtë. Natyrisht ne mund të rrim shumë gjatë sepse libri historive tuaja, i sfidave tuaja, por edhe i sukseseve tuaja në ndërtimin e kapaciteteve, në ndërtimin e strategjive tuaja mbështetëse dhe në ndjekjen shumë të veçantë që ju bën një rasteve dhe grave të ndryshme, vlen vërtet një respekt të jashtëzakonshëm. Unë ju falenderoj shumë që ishit sot në Mirëmëngjes Shkodër duke shpërndar pikrisht jo thjesht punën, duke shpërndar ndjesitë më të bukura që e shoqërojnë këtë punë, këtë mision tuajin dhe gjithmonë mesazhin jo dhunës. Nuk ka asnjë justifikim për dhunën, gjithmonë prombështetjes së grave, të cilat janë një forcë e jashtëzakonshme e shoqërisë, e familjes, e curisë sonë. Faleminderit, ishte kënaqësi të ishim sot. Faleminderit juve. Faleminderit. Mirënjohje.